Përderisa nga lufta e dytë botërore ka në mënyrë të vazhdueshme filma të cilët i trajtojnë pra gjithçka që mund ketë ndodhur, por edhe pasojat e luftës së viteve 1940, natyrisht ka çfarë të diskutohet në këtë kuptim edhe për luftën e Kosovës në vitin një që përfundojmë në 1999. Pasojat e luftës Kosovës akoma diskutohen, akoma ndjehen dhe është krejt e natyrshme, ani pse kanë kaluar 21 vjet tashmë. Pikërisht tema nga lufta e fundit e Kosovës, por edhe pasojat të cilat i ka ndjerë një artist i Kosovës, janë paraqitur në disa skulptura të cilat vetëse janë në dispozicion të audiencës që dëshiron në t'i shoh. Është fjala për ekspozitën e titulluar Heshtje e rëndë e skulptorit Burim Gashi, që është hapur mbrëm në Galerinë Kombëtare të Kosovës. Vlen të theksohet se kuratore kësaj ekspozite është një gjermane e cila ka thënë ndër të tjera se pikërisht përmes këtyre skulpturave të skulptorit Gashi ka kuptuar shumë për luftën e Kosovës, për atë që kanë kaluar dhe kanë ndjerë edhe pas luftës shoqëria kosovare e prekur nga ato ngjarje të dhimbshme të atyre viteve. Është një ngjarje kulture, por që trajton këto tema të asaj çfarë ka përjetuar shoqëria jonë, e që unë juftoj të ndiqni rrëfimin e me shpresë që do t'ju nxisë që të shkoni dhe të ndjeni vetë këtë ekspozitë. Në praninë të një numri të madh të familjarëve, miqve, ardhashësve, në Galerinë Kombëtare të Kosovës të hënën u hap ekspozita Heshtje e rëndë e skulptorit Burim Gashi. Ekspozita përban një seri të re të veprave të skulptorit Gashi, të cilat paraqesin përvoja personale dhe traumatike që lufta dhe dekadat pasaj i kanë shkaktuar artistit dhe njerëzve përreth tij. Kjo ekspozitë u kurua nga Gjermania Manja Gramsh. Skulptori Burim Gashi jo vetëm që i hapi vetën audiencës, por gjithashtu krijoi një hapësirë të ndjeshme për të reflektuar, menduar dhe për të folur për përvojat, emocionet dhe kujtimet individuale, si dhe ato kolektive që në thelb kanë luftën para 20 vjetësh, duke përfshirë edhe personat e zhdukur dhe dhunën ndaj grave. Për temat të tjera që janë përfshira në ekspozit, foli vetë skulptori Burim Gashi, i cili tregoi që pavarësisht vështirësive, është i lumtur që arriti këtë qëllim jetësor të tij. Ideja ka lindë para 20 viteve, se jemi pjesë ngjarjes që ka ndodhur edhe e përjetojmë si unë, si ti, si krejt qytetarë të Kosovës, mundohemi që ta ndajmë këtë dhimbje me familjet të cilët i kanë të familjen e zhdukur. Kjo është, do të thotë, unë jam mundu në pjesën e artit të jep pak një ajo heshtja që pëndohë që 20 vjetë për mos gjetjen edhe gratë edhe nuara që edhe instalacionit që me gjendje shpirtërore të familjë, një mundu që për mes arti të reflektoj pak, sikur që edhe gjithë tjerë qytetarë që mundu në aspektin dryshme, fushat dryshme të reflektojnë dash të pas gjetunve. Po me të vërtetë, se kjo metali është, si që dini, material shumë i fort, një përkushtin të madhe e kërkon, edhe po si të qytet kur e din fund që e ki arrin në rezultat, nuk vret ajo vështirësia, ka vite ka që merrem me këtë ekspozit faktikisht, po besoj që kam arritur qëllimin edhe besoj që edhe publiku e përjeton atë që kam përjetuar unë. Kuratorja ekspozitës Heshtje e rëndë, Manja Gramsh, foli më gjerësisht për punën e saj me skulptorin Gashi. Ajo shpreh e lumtur që ishte pjesë e këtij projekti. Thotë se fal këtij projekti ka mësuar shumë çka në lidhje me historinë e popullit të Kosovës. Këtu kam takuar shumë njerëz të shoqërueshëm e me ndje hapur, si kur Burimi, të cilën e falenderoj për zemërsisht, që më ka përzgjedhur mua si kuratore të ekspozitës e ti. Brenda do të sheni punime të ndryshme, punime të cilat po prezentohen edhe për herën e parë, si që thot edhe titulli i ekspozitës Heshtje e rëndë. Tregon se është një temë vërtet prekse, zëmërthyese. Burimi ka zgjedhur këtë mënyrë vizuale për të prezentuar përjetimet e ti gjatë luftës.
Kosovës. Kjo ekspozit përmban punimet punuara nga Çeliku, gjë që nuk është shumë e lehtë, por që fal punës së mrekullueshme të burimit, punimet kanë një ndërlidhje me njëra tjetrën, edhe të bëjnë të ndjesh atë dhimbje dhe pa qenë pjesë e luftës fare. Gjuha universale që burimi ka përdorur për këtë temë mjaft të dhimbshme, është pjesa më e mrekullueshme e më e bukur e kësaj ekspozite, që edhe mua më kanë dhënë mundësinë të mësoj më shumë rreth asaj që ka ndodhur 20 vite më parë. Në hapjet e ekspozitës Heshtje e Rënd pati audiencë të shumtë, të cilët këtë ekspozitë përveç temës së qelluar e të trajtuar në mënyrë të duhur nga ana skulptorit Gashi, e konsideruan si një dimension tjetër të artit në Kosovë. Burimi me konceptin e vetë dhe eksperimenti që bën përmes materialeve kryesisht metalike, rrugton drejt një arti shumë të veçantë, bashkohor, konceptual dhe me shpresë që Kosovën ta prezenton në ndonjë nga galeritë më prestigjioze botnore, sepse burimi ka kapacitetin e tij jo vetëm të skulptorit, por edhe të atij artisti shumë inteligjent që e koncepton edhe atë historik të ngjarjeve që ndodhin tek ne, ka dita transmeton përmes materialeve skulpturale që sonte i prezenton para publikut në Prishtinë. Po më duket gjëja interesante, është punu me krepi materiale Çeliku që shpesh, po më pëlqen ideja, po më pëlqen hapësira që okuru, edhe është gjëja frym tjetër ndoshta. Jena mësu e pa ekspozita të pikturave shumë, kjo është një fryma bashkohore artit. Ma shumë të përcej titulli, më ka intrigu pak si shumë, se dyqysh një heavy silence, zakonisht në qësi titulli nuk jena dëbojmë shumë vepra artistike, përshka këse qëtësia zakonisht manifestohet me diçka që është shumë, së përdi, me një farë mënyre jo kryesisht e ronë, po diçka pak ma nështë emocionuse, ose me nxyra pak ma të vesta, ose shumicin e kohës më falj, më shumë me nxyra më të erta, po kjo edhe pse me një nxyrë pak ma, së përdi, ma të zëmët, pjep një gjallëni këtë këtë në punimeve, që ajo më shumë të mbëlqej. Ekspozita te po shumë është mbëlqy, edhe të e pas parasysh materialin që e ka përdojnë edhe mjurën e punës, edhe dimensionet qëfarë janë të skulpturave, po lojnë një pështypje tjetër, dveçant, edhe po qëtim me mendu edhe ma shumë të pas parasysh koncepti që është mas punimeve. Kështu që është të mendoj që është një artist që me kop është i hatashëm dhe punimet e ti e prezentojnë ato me një mënyrë shumë veçantë. Në sjell një risi në aspektin krijues, sidomos në lamin e skulpturës. Kështu që veprat e burimit lajnë për të kuptuar dhe vetë, ndoshta nuk lypin fort shpjegim. Ekspozita Heshtje e Rënd e skulptorit Burim Gashi do të qëndrojë e hapur në Galerinë Kombëtare të Kosovës deri më 25 mars.